Bismillahirrahmanirrahim. Të dashtun dhe të shtrenjtë vëllezër edhe motra besimtar. Orët e muajit të begatë të Ramazanit po shkojnë drejt perëndimit dhe të gjithë ne po bëhemi gati për të hyrë në atmosferën e begatë të fitur bajramit. Kjo është një festë e madhe, nëpërmjet të cilës Zoti i gjithësisë na fton drejt gëzimit, afrimit me njëri tjetrin, përhapjes së rrezatimit të muajit të begatë të Ramazanit nëpërmjet përkushtimit të zemrës. Muaji i Ramazanit ishte mundësia më e mirë për t'u afruar me Zotin, për t'u paqëtuar me veten, për të rregulluar stilin e jetesës tonë, për t'u nënshtruar vullnetit të Zotit, për të marrë dritën e tij dhe për ta përvetësuar në zemër e për ta përhap me njerëzit gjithandej. Tashmë me rastin e fitur bajramit, të gjithë ne kemi mundësi të dëshmojmë atë çfarë kemi përjetuar në Ramazan dhe ta përkthejmë në jetën e përditshme. Zoti vazhdon të adhurohet edhe pas Ramazanit. Dhe ne nuk jemi adhurues të Ramazanit, as të natës së Kadrit, po jemi adhurues të Zotit. E kësaj, të gjithë ne jemi të ftuar që të bëjmë e të dëshmojmë më të mirën nga vetja e jonë, duke dhuruar mirësi e dashamirësi me të gjithë njerëzit pa përjashtim, e duke u bërë ura komunikimi në mesin e krijesave të Zotit. Më kujton kjo periudhë e begat disa prej pejgamberëve të Zotit, të cilët në jetën e tyre u banë shembull për të gjithë ne deri në ditën e fundit. Hazreti Isa alayhis salam kur thoshte se unë jam robi i Allahut dhe i dërguari i tij, si për të thënë se të gjithë ne me atë çfarë kemi marrë në muajin e begat të Ramazanit, jemi të ftuar për të dëshmuar për kushtimin tonë ndaj Zotit të gjithësisë, duke u nënshtruar urdhrit të tij, e vullnetit të tij, për ta përmirësuar cilësinë e jetës së dashurit të mi, për ta përmirësuar cilësinë e marrëdhënies tonë me njëri tjetrin, për të përmirësuar atë çfarë japim nga zemra e jonë edhe nga veprat tona ditë pas dite, për të dëshmuar e mira në jetë dhe për të skapulluar shoqëria e jonë dhe njerëzimi i marr nga vujtja, nga konfliktet, nga luftrat, nga përçarja, nga zilia, nga veset e liga, të cilat e rëndojnë jetën e njerëzit në tokë. Më kujton kjo periudhë begat Hazreti Ibrahimin alayhis salam, i cili po hidhej në zjarr, mirëpo ishte i bindur se Zoti është me të. Të gjithë ne pas muajit të manushëm të Ramazanit, jemi të ftuar të sakrifikojmë dhe të përkushtohemi maksimalisht duke e vendosur Zotin të parin në jetën tonë. Më kujton kjo pejgamberin alayhi sallatu wasalam, i cili thoshte atë fjalë të madhe, mos u dëshpëro se Allahu është me ne. Me atë çfarë morëm në muajin e begat të Ramazanit, jemi të ftuar që të ecim përpara me krenari dhe dinjitet, duke u përkushtuar në jetën tonë, duke bën më të mirë në jetën tonë për të dëshmuar këtë islam të pastër dhe këtë frymë të begat me të cilën Zoti i gjithësisë na ftoi për të dëshmuar atë çfarë është esenca e thirrjes hyjnore dhe esenca me të cilën jemi krijuar dhe kemi ardhur në këtë botë për të dëshmuar si mëkamësit e Zotit në tokë. Muaji i manushëm i Ramazanit ishte periudha më e mirë për të na bënë të kuptuar thelbin e ardhjes tonë në këtë botë dhe periudha më e mirë për ta dëshmuar se jemi mëkamësit e Zotit. Dhe mëkamësve të Zotit i takon me kënë njerëz që jetojnë me krenari dhe dinjitet dhe njerëz që përhapin të mirën dhe e dëshmojnë atë me çdo njeri dhe me çdo kënd, kudo qoftë, sido qoftë. Allahu ju dasht dhe ju bekoft me zemër të mirë fitur bajramin.